láska je pokorný rytok nula. I merguar, dašným tom de zemra, kurska me. Oj, Kosovo, oj, na naime, don se jamo, i merguar, dašným tom de zemra, dašným tom de zemra, kurska me haruje. Atë gëmorë me ti koncerte me marrë, atë gëmorë me fshia, me kënua. Me kënu, me fshia, po kur kam kohë të lirë dhe kënojë? Mëre mu po më doke që ti kur po ki kohë të lirë po fshin e kështu veç po këmbërë. A, mëre nuk i përzi kënojë, interesant, ha? Kur kënojë, kënojë, kur fshia, kënojë? Po, ha? Të shë e të lipë, të shë e këdallat e me kënu, të apete që minë që pje shti me mësu më zonë, të pje për nga në. Falë, rejtër. Shkova, unë e kam u taku me sekretarishën. Sekretarishën? Ani, hajtë të tuj sekretarishës për më vynë të shka, të i kalëzër lëkmanit, kalip. Shau bote, shau për këshirë se fellë. A pa më s'kem pengu ti, me shku në zyre. Që shpo thu? Me shku në zyre, tonde. Ti mu më thu me shku në zyra, je këte drejtora, une? Je drejtora, unë jam korek, unë e duhet me pastru që ma kizon veni bashku duna me pastru. A, me pastru, e për që shtetë mora vesë, se s'disha që i të thunë, ma i zbordja, pashire me bua, mirë fshie. Oj, Kosovo, oj, nena jeme. E dhe një të smodë. O, mos jene të e pritë dhe jo liftin. Hajde, Ajla, se na shkojmë shkallëve. Bash mirë që atën se kur s'kisha ujtë në lift me to, bash! Uni me pse mi përdur nga shkallët kure kemi i liftin mos mi lodhë kont? I know, right? Nas do t'mi lodhë kont, po do t'mi rrujt kur t'pjokemi. Sa si një pjok, jo? Jo si jemi. Qa pe prit një liftin, pra? Jo qa pe prit një mos një pjoka. Thu i kësa shu që stonë dhe t'ngusht, shupe, që na kem para juve që to. Që në mëjsi? Nuk ti banë sen, ma së të që. Lejta e mira, ka bu naj sen. Mirë, që. O ku pashkanoj rushja gjallës me dimit të bardha. Tarataram. O ku pashkanoj rushja gjallës me dimit të bardha. Përëm se kësër ku qapi molit po vjena? Po pi molit, ma sek peru kuves. Psa po të pëngon a i sena? Jo, veç thasht kallëzaj që shkolla kja, nuk në njeri këto se so shkolla muzikës. U sa kja, që në mendova marrë më mësë mira defet. Defet? Ka dole që ka mirë. Ja, defet mësa jo nëse me kënu po dishe, zonë paske, si dusha dhe duhet pëllet. Haj gare, moj përbaj, apo duk në që me defita. Ski faj, zybe, se s'ka kështë ti për def, ta man kështë për cilteli. O, ku përshkan maj rushja ljoles me dimi të gorda. O, në loj, qiko se shkullje këtu. E, qka e kas në vëll, a së në përgjohën së në gjira? Pse me së në gjerë, për shka? E qysh pëse, për shka dy së në gjiri? Për milionit. E dhe me fshita berin, se ta pas kam të një pasvordin për mdo këtë që kështë ka që me dhëmë. Për pasvordi be po, kanë me nabu vakcinat edhe jëmë ka trishtuna. Je vakcinalet na jopin sa dur, vish më smarru me një kësia se... Qingji vëgër dhe me ndushëm bebe ban. Unë e vaksinën nuk e marë.
Ason, he, a din që të bëdok një si ata fëmija klas të pa. Po nuk është problemit e mosha, kur dhenë diçka s'ka lidhe sa vjet i ki. Po dhe dhimbja nuk një mor gjilpana kur të shpën se din sa vjet i ki. Shujpe se më ndohë këtu se mora vaksinën të jenë një vetë fol. Unë kom alergji vaksina, mu nuk të dojnë me jep. Po, apo ty po t'jep kanë dy vaksina. Pse dy? Një që i alergjik edhe dy të më vaksinën. Nga? Nese, nuk jam i sigur të kom alergji a jo. Vesash. Po ti nuk i më dhe alergji për i vaksinave. A përkëtohet e në kalume që i pa të madhë bashkë t'i ki alergji për i tutës. He, e kom një ide. Pe e di shfar ide e ki. Ka, pe be dhe në alo pa fol. Po valla, o resti krejt ideja që shtu i ki, ose me ik pi orës, ose me ik pi mësimet, ose për shavu i vjetitorat. Apo, a në ju rrinin klas, veç tani masa në emosioni të kojt. O res, për të me dhe mubra? Skuva unë dër jashtë për me marrë dajer të pasme. Që se dhone, për shkoj dërin në bibliotekë kam. Shko kam bjedh vaqë të shpaku i ha floka dhune. Hej, na e dina që na dhenë, edhe vaksina nuk na knoqë. A mu mos harrani që puta s'koj loqë. Ullësa, ku për shkën? Jo, më i kërkom vistash të shkoj t'i këqyri ato kometën se... diqysh. Hajde më dhe edhe na dollëm. Për mu del një kush doni, unë si më katu në për injekcion, ju. Po kjo injekcion është bëq kje i petin kra. Për një me e kja? Po. Kam betën më dhe ata që shumë. Hej, qika, me të mëshna. Hajdre se s'ka lidi me 4 vaksinacet për anvera, që shka e thonë. Shik, shik, shik. Sekretarish! Qikshi qishë pas ka fshin! Era të rënda fel po të knaqka! Mirdita! Mirdita! Sekretarisha po na dohet? Po për çka? A ti je sekretarisha? Po, ullune! Për çka e një ardhë? Për e që ti në shkollë. Në regull, emrat? Ira. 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 Qa e kiti Ira i strifin? Ira një strifja. Qyshmi. A, baba jam, edhe baba jam asoj, na i kallu në emrat e njaj. Për ku zja që ti kak shveti? E ti djallja, për çka ke ardhë? Dhe te ke ardhë më registrun? Shkëll të aktrimit që kërkja, hajde me vojnë a këtë të otër e më të shkrimit të kish. A nuk është sekretarisha këto? Sekretarisha? Për të ka përdojt? Po, i rra me morat listën e emrave që jëmë planu në shfoqe. Se jo a për një me menu që njëmë sekretarisha? Ka vam. Hajde me las. Po nga sekretar. Fani ndje i loqko. Fani sa atet. Fillimisht, ju përzoj gjithve juve që jeni këto. Kjo është lista me emrat e juj që jeni pranu me kom pjesë shfaqes të gjindit fajtori. Që me autor është Lukman Avdili. Nesër, fillojmë provat e shfaqes. Sot, kismet, ja u japim edhe tekstet. Edhe veç pak, rëzhin e shfaqes e bëjon. Kusht tha? Jo nuk e tha, po pat me thonë sekretarisha. Kusht po thot që ti e bërë rëzhin e shfaqes? Unë po thonë që pat me thonë edhe haroj me thonë sekretarisha. Po pe dijen e ketë mirë, po kusht tha ti që ti ki me bo? A jo, kusht nuk tha, po kom qef me bo, me di me bo, kom përvoj, lemandor këtë punë. Ajtë e këshirë mi zërë, e këshirë mi tani. Arsimtara bëni pytje? Arsimtara bëni pytje? Ku arsimtari? Ku për shef arsimtari? I zërë ti e korrella, bu. Nërgjivan ti sekretari, jesh? Unë e drejtora po shë arsimtari ti, ha? Drejtora, a bëni pytje? Po, bon, hajtë. Mu më që anë kine finu në asë në audicion, s'ka marrë pjesë? Po, Breloq, është e vërdit s'ki marrë pjesë në audicion. Po, arsye pëse t'kina zjetë ty, është ti e pak me masë të atjerë, edhe në avi një personalitet. Aha, a pagona për qëtë punë? Aaaa...
Me dit a kam llogari, as kam llogari. Ja ki llogari? Ma merr mendja që ki llogari më kone në shfaqje. Sepse që i zëjire që shte korrili, të merë dhe shkënin në shkënuni atëfar kontratën. A përten me tullit, e dhe në zëjire që e kam kontratën e tullit. Po kam po me merë shfaqje. Drejtër ju një ba. Hajde. Shanive. A mësë më të dhe ti helbet me të buni kontratësit tullit? Jo, më falë drejtër. Drejtër, a mi adhon parët kërta në shkënë kontratën a më prumjerë? Po, Izer, ti bëhe shkon në shkru në kontratën e herë të në folmi? E drejtar, që e shfoqja është komedi, a horror? Kjo, me lësë, është një dëram, mire ma, njeri ose që peshef me juve, mund të bëjmë edhe komedi për mduke. E ti që e shkru këtë tekst, a ki kry shkollë për këtë pun? A këm kry shkollë për këtë pun, ti apo këshirë me mëzën në gushtë të para qerve? S'këm kry shkollë. Êshtë e vërtit, po e kom prevojen. Edhe prevoja o më e mirë se kej. E këto në shfaqja po folim Shqipen, apo folim qish mujna? Jes po folmi qish po mujmi, po po folmi qish është gjuha Shqipe. Sepse me fol qish po mujmi, s'dihet sa po shko pasulli gjurulli muat ati. U kretën më pikjet, falem ndjerët dhe të në më. Veç, avan? Jo zban, veç, drejtori e tha shumë kjart, nuk ka më pyt, jenë regull jena. Po, nuk deshta me pyt, po me losim tha që këtu në list është Margareta, Bleta, Blerta dhe Ajla, që në pranu, edhe desha mi u kalzu që nuk janë këtu. Vini me, kusht Ajla? Shqiti që është një ljef me thirë ambulantë taj! Po, ty me ta pru telefonin këtë ti me thirë ambulantë na po! Po, po! Ajde, që ty e gjejtë mu për joa? O, jo bre, po, qysh, vesh thundim edhe nëse na një ndikosh na ndimon edhe qaq! Që edhe edhe ambulantën s'ki nevoj me thirë se kërkës të smut! Ja, na smut s'jena, a për ty se di? Vesh pak të mu për më thirë e smuta? Po! Ajde, që t'ja shtë e margaret! Oj blerët, kur i ki drëdhu më i flotë. Kur i ki drejtu më i dhe. O, po! O, i ka tjene! I ki! Me, ta marrë me qëta. Ku e janë të shku? Zyre. Po ti nuk i zyrë, se ti i pastrus. Tolli, ma pak me folë, ma shumë me punu, që e pa shka ndodhi në klasët. Merë që që kobanin, haje pak thjelësh. Anive? Konë, drejtorin, ha? Ma shke një dhe ti, ha? A, beshna ma i gjitur, për që se një, va? Po më vjen kesh, për e paske një dhe ti, thamet për jeshtu t'i shfaqës. O, jo, a një një zhurëm lift. O, Gjajzir, u bloku lifte, së në po të morë të poshtë, po të dera su qelë. Normal që prishet lifti, pikati dytë, djemë të rinë, katë parë me lift. Të s'më këshinu me shkollën vece me lift. Shkotin me drejtorin në ndërgjimanin. Shkotin se unë nuk fulli më me drejtorin. Këshyre këto anë, nuk foli me drejtorin, thu të shetë shok e kja to. Hej, leni më në mua pejti që ka thejri në rëgjimane dhe drejtorin. Ani. Hej, mos të tutni se nuk jeni shumë nalt edhe me rafi këtujt nuk ju të dhejmë, ha? E doshur sekretore, deshta diçka me ty, po du ma shumë apsir, se dëni me myt. Edhe s'pe du që atë të rëllë të vogël, po du di shka ma mirë. E di që se lërë, e di që e vështirë. Qire ti reperë, se s'jim të buh kojka, po që thëj ke gili edhe pa ti po bëjka po bëjka. I rio më ne, atë kongë si di, o në nga i retë, nuk e që të li. Hej, që bu më retë? Qo bo? O sekretaresh! Falu, qo bo? Ajla! Qka Ajla? A për mbe mullë, vesh pak shusë pozë në mirë. Ullu, ullu, shpejt, ullu, ullu, qo bo? A për një prins kujë kësë zemë. Me lasë, një prins kujë. Po, qo bo tanë? Edhe një shishë ujë. Faj qo bo me Ajlin, mëre? A për në dhe pes që bo, pa, në zekë. Shaj që? Kërë të dhe dhe Lej, mëre që bove, qo bo me Ajlin? O, për mi bja një ashtu që bopa. Mëre, fal që bo me Ajlin se m'kope. Ajla! Po, qka? A po për që bopat? Mëre, fal po! O, Ajla, kam e t'lift me shuqet e veta. Po, ko më pas ka prish liftet? Linje, mëre, kjo mëra prish liftet që kam e t'lift. Kire bibera? Shumë falim djeri, ta Gjajzer. Qërë dhe një, gjë?
Kala, e mirë zemër? Mirë. Qika, e një mirë? Mirë, jo që shpo Kala, ne jam për dhe një. O, shumë, si s'kena ardhë me pi qaj. O, këna vetë shenim asip pështu në pi liftë. Lergjë interesant të qika të reja. Para ditën lift, mas ditën fitness. I, lejtu sa ne i zërë, so ku apë me filozofu. Meri qika që dy kënë qëtësohen. Hajde zemër, dalim pak. Po, shë qërë që nuk u bo ma e male, e për dalmi, po shëtitme e për vizitojmë një vend. Kur s'ka me ypë mon lift, pa u bu 5 persona. Pse 5 persona? Sa të thike për 5 persona. A të thike mëse shumë të 5 persona. 5 jena kon. Qysh be 5? Pa, s'pë din që natë lift ka pas njerës me ka dy ftyra. Ej, veni këto disa shosënore. Di që fiton ti, po hetë shumë e vizitojnë venin. Të njerë kërë blesh me trener ka, ishin të ginës. Na, no, do kjo shumë interesant, pa. Ta në natën s'flesh me pikëzimin që këna me ble trener ka. Edhe nuk një kontë mira, të shtrejta ishin, edhe u shkyshin. O më na flesh me me to, ha. E ta është këtë fabrikën këtu që këna ardhë. Ta prodhojnë trener ka të mira, edhe gjana tjera, baj, laj, laj, baj, a baj, laj, thuta, laj, baj. E të ku ka interesant, ha. Edhe kur ti një mrena, më skitoni që shifni na i kinesë. Jo, këtë të ndje. Hajde, hajde vizitoj. Qa prodhon? Po fabrika jonë kryesisht punon veshje sportive. Kur flasim për veshje sportive, aty përfshihen shumë artikuj të ndryshme, si trenerka, bluza, majica, shumë gjana tjera. Po ne, e fabrika juaj so puntur i ka? Fabrika jonë kryesisht i ka 80 puntur. Fabrika juaj a prodhon rroba për fëmi? Po, gjithsesi, fabrika jonë prodhon edhe rroba për fëmi. Tani kemi hi në linjën e re, e cila prodhojmë kryesisht rrobat fëmijëve, veshjet mbrendshme, majica, e gjana shumë tjera. Keni mundësinë me çdo vend ku të shkoni rrobat për fëmijë. Gjithëm ka interesu pse quhet se Sprend. Po fabrika jonë quhet se Sprend për shkak se fal kontributit të madh që ka dhënë pronari, që quhet Sami Supa dhe ja ke vendosur emrin se Sprend. A eksportoni në vende të huaja? Po. Eksportojnë në vende të ndryshme, si për shembull në Gjermani, në Francë, në Zvicër, në disa shtete tjera. E sa trener ka prodhojnë në një ditë? Po trener ka prodhojnë vazhdimisht prej kërkesa, sa i kërkon tregu dhe na punojmë me përsi. Kur hajnë punëtorët? Punëtorët ushqehen tani, pej orës 11 e kanë pauzën, atëherë dhe kanë kohën e bukës. E kur pjen pauza se dhe ka unë? Po, po, nërgjë, që e të bo mërë këtu? Zerë, ju që po bëndi, se unë e këtu gjithë blej. Po, a, që unë i pruna fëmin me vizitu fabrikën. A këtu blenë, a? Krini fëmija, po, së shumë një atë. A, a, ishtë që shi gjenë këto vene, shpati, a? Ani, a i shifme. Hajde, shijem. Hajde. Këtë fëmija, shijem shkollë. Hajde, të në. O, ndim! Ndim! A po një kush në telefon me shtë një qysh një jef me thiram pëllon të arë. Kështë prej ke marënishën. Mishët. Qërënishën. Qërënishën. O, me të tungi. Për librit lifte. Kja. Erson, që të qëto të blu persa? Që të qëto të blu persa? Shumë. Po fërën. Hajë tash. Prejt. Oh. Kine me pana i kinesë do punu. E shqiptari. Hajë. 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 Hajë.